Kosovës, zotit Ismet Krasniqi, në kryetar, zotit Mirajn Kermendi, ndërruar drejtor për departamentin e sporteve, pranë në kryese zotit Iber Alej, komunitet i atletikës, sportit, veteran, punëtor sportiv, atlet, atlete, ju që gjatë vitit 2023, u mundua që të bëni më të mirën për rëndreshën e sporteve të prezentuar si në rafshin vendor dhe në të ndërkombëtarë. Sot, do të kemi një vazhdim të një tradite që, si zakonisht në fillim vit, Federata Atletikës e Kosovës e sjell në qëllim të shpallës më të mirë, atyre që lanë gjurë për në sukseseve, rezultateve të arritura në disiplinat e vrapimit dhe disiplinat teknike dhe të cilat sot jenë veçuar nga juria. Të gjithë ata që kontribuan në çfarë do forme, përmes garimit direkt, apo edhe trajnerat, përmes zejës e tyre, duke i përgatitur talentet dhe talentet të reja, meritojnë respekt dhe këtë respekt Federata Atletikës Kosovës sot të mundohet që përmes kësaj të tradite të trasoj me ata që do të shohim të kësa defilojnë në skenën e sotme. Ka që një vit në cilin Federata Atletikës Kosovës është quar për aktivitetet në rafshin vendor dhe ndërlotar kampet të ndryshme dhe në format të tjera të cilat është munduar të përkra të gjitha ata që janë pjesë e këtij komuniteti të respektuar të atletikës. Sot po vazhdohet një traditë përmes lavrave të vitit, çmimet që do të merren sot sigurisht do të jenë motiv për të rritë të rejat që të vazhdojnë më tutje e ata që nuk kanë arritur për qindat të sekondës apo për pak centimetra të thejnë rekorde të arrinë rezultate impresive, sigurisht do të gjejmë forcë dhe kurajë që vitin cilin sa nuk kemi hyrë që të regojnë më të mirën. Me lejeni që në hapjet e këtij aktiviteti fillimisht të shohim një video rreth 4 minuta, e cila është përgatitur me qëllim të sjelljes, risjelljes në memorie të asaj që u veçua në Federatën e Atletikës së Kosovës gjatë 18 muajve të vitit 2023, një përmbledhje e shkurtër aktiviteteve që sigurisht për shumicën prej jush do të jetë një rikthim emocioneve me për çka keni kaluar gjatë vitit 2023. Thank you.
Do duhet të ishte një cikël i videove për përfshirë gjitha aktivitetet e nxeshura të Federatës Atletikës gjatë vitit 2023, por kemi parasysh edhe kohën dhe dinamiken që e imponon pak ceremonia, dhe në bazë të së cilës u munduam që në këto 4 minuta të përgatitura nga stafi të rikapitulojmë atë që ka ndodhur gjatë vitit 2023 me tekst dhe qanë në aktivitetin më të madhë nërgëmtar që Federata Atletikës i Kosovës organizone që është Maratona Prishtinës, që mësoj që është një aset kombëtar të cilin duhet të arrojmë dhe të kultivojmë dhe të zhvillojmë dhe të arrisim si standard. Lejoni që në hapje të kësaj ceremonisë në pjesën protokollore fillimisht të ftoj negocierin, presidentin e Federatës Atletikës, zotin Halil Sulejmani, për adresimin e parë.
Falënderit zotit Sulejmani, më lejoni që në vazhdim të fjalimeve të ftoj presidentin e Komitetit Olimpik të Kosovës, zotin Isfend Krasniqi për një fjalë rasti. Si që të herë shkansi, mje veçanti e pranë jush, pranë një federate ashtë madhe, federata Argentikës e Kosovës, federatë ku ne gjithmonë e quajmë si mbretresha e sportit, edhe është e vërtet që mbretresha e sportit, mi për fatë ke që kjo mbretreshë në Kosovë është legjendë të mjerushme se përket infrastrukturës sportive, edhe besoj që tash është momenti fundit që edhe Qeveria e Kosovës, Ministria, Komiteti Olimpik dhe gjitha aktivitetet tjera të fokusohen që ta zhvillojmë këtë sport edhe më shumë, të japë mundësi fëmijëve tanë, të rive tanë, që të kenë fusha sportive atje ku mund të ushtrojnë në mënyrë profesionale, sepse dim që Federata Atletikë ka dhe shumë disciplina të ndryshme. Kemi pas raste edhe me garusin Mohamed Ramadani ku ka qenë në kushte ashtë të vështira, në shinë, borë, kështru, dhe me që kemi arritë që t'ja sigurojmë një strehe të themi shtu të thjesht improvizuse sa për të ushtruar në kushte normale. Po besoj që gjithë e dini që tashmë me inisiativën Komitetit Olimpik të Kosovës bashku me Ministrinë dhe Qeverinë dhe Komunë e Prishtinës kemi arritur që t'i marim dhe lërat mezetare 2010, dhe besoj që me marrën e këtyre lojrave nga u hap një dere madhe, jo vetëm për atletikën që është në nevojë shumë të madhe të gjithë të dim, mirë po për sportet tjera të cilat përbëjnë nave në Kosovë, po edhe në gjithë të botën. E dim gjithë që sporti është njëra më mirë diplomatike dhe diplomacia më mirë e vendit tonë që për nga përkrenon dhe po jep një imazh mjaftë mirë Kosovës në gjithë botën. Kështu që unë vërtit jam krenar sot që jam këtu, edhe vërtit e kam kënaqësinë që jam mesin gjithë jugëve këtu, gjithë ata të cilët sot do të dekorohen, ju uroj, mirë po ata të cilët nuk kanë arritur, shpresoj që do të kenë motiv nga kampionët të zgjedhur sot dhe në vitin 2024 të arrijnë suksesin e tyre më të mira dhe ato të cilat i kanë përqejtë. Kështu që dhe njerë urime kryetarë për këtë organizim, edhe urime komisionit që ka përzgjedhur më të mirët nga më të mirët, dhe shpesoj që 2024 të përcjellë më sportin me shëndet, barësi, por edhe me fat dhe suksesin në sportin. Faleminderit shumë. Faleminderit për këtë adresim të marrë televizisë olimpike në datën tonë, zotit Krasniqi, më lejoni që të ftoj edhe përballësuesin e Ministrisë për Kulturën e Sport, drejtorin e Departamentit të Sporteve, zotin Iber Araj, për fjalimin e radhës dhe të fundit në këtë pjesë të fjalimeve. Përshëndetje, zonja dhe zotëri, i ndëruar kryetari i Federatës Atletike të Kosovës, zoti Sulejmani, i ndëruar presidenti i Komitetit Olimpik, zoti Krasniqi, nën kryetar zoti Kërmendi, anëtar të bordit të ekzekutiv të Federata Atletike, sekretar, të ndërruar atlete, në emër të Ministrisë për Kulturën e Sport, të dëshiroj sukses për angazhimin dhe për punën që keni bërë gjatë vitit 2023, duke mbajtur shumë aktivitete, për ditën e kohë, duke thyer shumë rekordet të Kosovës, në mënyrë që atletika të jetë në pjedestalin më të lartë, duke e cilësuar si sport i cili është edhe në kurrikulumin e arsimit dhe që është i domosdoshëm për jetën dhe shëndetin publik të Republikës Kosovës. Andaj, ne si Ministri, me angazhimet e fundit, kemi marrë disa iniciativa që të bëjmë shtite të reja të atletikës në disa komunat të Republikës Kosovës, duke ju përmbush edhe detyrimet që ka ndonë nga marja e lore mëzëtare, sepse atletika është një prej disciplina që ka kuadrë të vetin të dhe matë shumë disiplina sportive në nivel sporteve. Andaj, ne dhe të vazhdojmë me punë dhe përkushtim në njërë që
dhe arrimi i rezultateve në aspektin e punës së objektivave që keni para vetes, por një ligjë ministria do të vazhdoj mbështetjen sepse siç e dini edhe këtë vit është rrit buxheti për organizatat sportive në mënyrë që të mbrojë qëllimin dhe kenë një kalendar më të plot me aktivitete. Edhe në emër të ministrisë ju përgëzoj, ndërsa atletët dhe atletët që të kanë arritur rezultate suksese, po ashtu suksese me 2024 dhe në gara ndërkombëtare. Faleminderit. Sepse aty ku nuk ka financa, nuk ka predispozita për të premtuar e as më pak për të shpresuar që do të kemi rezultate. Ndjeni që të ftoj në hapit të kësaj ceremonisë për të filluar sërim e ndarjes e qmimeve edhe njerë presidentin e Federatës Atletike, zotin Halit Sulimani, për të ndarë tri qmimet e para, të cilat do t'jetë të dedikuara për personalitete të cilat ndruan jetë të zatë vitit 2023, qmimet janë me motivacionin post-mortem, e që ndonë për ata që ka kontribuar ka në gjurën në sportin e atletikës. Kësisoj, Komisioni Përgatës, Federata Atletikës, ka vendosur që si vjetë të ndëroj personalitetet si në vim me qmimet post-mortem, Bedri Bajrami, Bashkim Restelica dhe Vlaznim Restelica, nëse i kemi përfaqësuesit e familjeve të të ndjerëve, i ftojmë në skenë për t'i pranuar mirënjohjet post-mortem. Kjo është një formë e rikujtimit të atyre që nuk e kemi, fillimisht përfaqësuesi i familjes Bedri Bajramit. Një nga një t'i kemi në skenë. Berisha, me 1.6 në 4.2 pikë.
Një preshe e garuzeve nga Fyrë Atletikës Fushë Kosova, që dominojnë kategorinë e pionierëve në U10. Ja, ku i shojmë, tri kampionet e së ardhmës atletikës. Urime, Irsës, Olbës dhe Orjanës, përndirë Zotit Qara, këtoj andamin tjetër të bordit, Zotin Banush Daka, që të bashkohet për të darë shmime dhe radhës. Mbetin e të një këta kategori, ndrojmë zini, kalim të kategoria e djeve në U10 të pionierat, randi i tretë për andamin e klubit e atletikës të randa, mundit të dy, Blond Sedoli. Ajan Stavileci nga klubi i atletikës për Dominik Placen nga klubi atletikës për Ava Mundetë. Pari dhe i trejti një kryshti nga klubi ku shtrën aktivitetin e ti dhe Zoti Banush Daka. Edhe një foto për bashkët, duke fëndruar Zoti Daka dhe tre kampionet të rinjë në U10. Zotim të ngërë Taliraj që të bashkohet, profesori Taliraj që do t'i ndaj për pionierë në U12. Vendi i dretë të pionierët në U12 për antarën e klubit të atletikës Prishtina Junior, Elda Reza. Vendi i dytë për Enea Metodi. Dhe më e mira e kategorisë U12 të pionierët është Arzana Baca nga klubi atletikës Prishtina Mendikëtu. Pasë që shkoshim në ndike, Elda Reza nga Prishtina Junior, Enea Metodi nga Prishtina dhe Arzana Baca nga Thranda 92. Më të mirat. Ftoj zotin Adrian Masariku që të ndaj në pionier U12 për një të rëtanje. Të djetë në U12, vendi tretë, Djar Drenovci nga klubi atletikës Fush Kosova. I dyti, Edonis Zekolli nga klubi atletikës Malisheva. Dhe i pari, Dremas Riku nga klubi atletikës pashtu Malisheva. I ka qëduar Adrianit kjo kategori, pa dytur e këmi futur të shmimi që i ndan djallet. Adrian, shumë suksese për tre garuese që uveçuan të pionierat. Avancoj për 2 vite, kalem të kategorit U14 të pionierat dhe pionierat. Në U14, qmimet e ratës të pionierat do t'i ndaj do ajeni gazetari sportive, kolegu im Gani Kosumi, një njësi atletikës, një njëri që i ka qëndruar në dreshës sporteve për të bërë dhe bërë. Fillojmë nga vendi i tretë, qmimin që do t'ja ndajmë Alena Hoxhës nga klubi atletikës Lapi. ...2774 pikë të marra nga Alena Hoxha. Vendi i dytë, Diesa Katriu nga klubi atletikës Prishtina. Djeza arriti të rekrumbulloj 2805 pik dhe vendi parë më e mira kësaj kategorie Velona Mani nga klubi atletikës Lapi. Këto e në tri më të mirat e pionierëve në U14, shmime që pojnë dhe anë Zoti Kosuri.
një foto për bashkët. Urime. Ftojmë zotin Adnan Demaliaj, trajnerin e njohur, trajnerin edhe të kampionës sonë në Grecës, i cili do t'i ndaj çmimet e radhës, faleminderit vajza. Çmimet e radhës do t'jetë dedikuara për pionierët U14. Zotin Demaliaj do t'i ndaj fillimisht për metrin e tretë, Eduard Mustafa nga klubi atletikës Trepça. Eduardi arriti që atë vitin 2023 të përmulloj 1672 pikë, duke rënditur si i treti me rezultat. Vendi i dytë Ernest Hazeraj nga klubi atletikës Burimi. Dhe më i miri i pionierëve në U14, Triton Metaj, po ashtu nga klubi atletikës Burimi. 2881 pikë të grumbulluara nga Tritoni, vetëmi që arriti të tejkaloj kuotën e 2000 pikëve në këtë konkurrencë. Faleminderit. Shumë suksese për ndërit zotit Demaliaj. Ftojmë ish atletën Luljeta Shara, që në kategorinë e pionierëve U16 nga i çmimet e radhës. Të pionierët U16, vendi i tretë Enilda Zeqiri nga klubi atletikës Blinaja. Vendi i dytë Elkeida Sheholli nga klubi atletikës Llapi. Elkeida në kemi këtu, në klubi atletikës, okej. Vendi i parë, Medina Feza nga klubi atletikës Prishtina. Në këtë konkurencë të tremë të mirëve, Medina është e vetmja që e prish pak strukturën me që fillon shkollën me shkollën më. Urime. Zotin Faik Sulejmani që të ndaj çmimet e radhës për kategorinë pionierë U16. Vendi i tretë të pionierët U16, Luan Mazreka nga klubi atletikës Boreja. I dyti Dionit Alio nga klubi atletikës Mitrovica. Dhe i pari, Adnan Čorović nga klubi atletikës Enver Nedër. Urime, më të mirëme në puqash me, ka e njerë të cilëmanë. Ftojmë edhe njerë tjetër, jo për të fundit herë, sepse do të kemi pastaj edhe një herë në këtë skenë presidentin Halit Sulejmani, i cilin në vazhdim do të ndaj disa çmime speciale dedikuar institucioneve dhe individëve që kanë kontribuar në aktivitetet e Federatës Atletike. Zoti Sulejmani do të ndaj një njohjet e veçanta, disa çmime të veçanta, po ashtu për institucionet. Çmimi i veçantë për një kontribut sigarues si veteran. Ato e kemi parë me numrat të ndryshëm të kësa garan në garat e maratonës e Prishtinës. Numrat thash të ndryshëm sepse së për secilin vit numrat kanë simbolizuar moshën e tij dhe mosha ndryshën. Muhamet Rama, një shembull që vitet janë veç numra, shembullimi praktik quhet Muhamet Rama. I jashtëzakonshmi që tash e mbaj mend nga numri 60 kur e ka patur e tash e mbaj nga numri 14. Mos e merituar kjo mirënjohje, ky kontribut që Federata Atletikës ia dedikon Muhamet Ramës. I jashtëzakonshmi një enciklopedi atletikës, sportit dhe futbollit.
kontribut si trajneri i atletikës me këtë motivacion jepet çmimi veçantë. Edhe Kadri Kaçanollit, njeriu i cili për tërkala kontribut në mbarkin gjatë të shpirtit të mërëpërqës e sportë dhe në mërëpërqës të ilometër, dhe e mërëpërqës të zonit të akit dhe në kubatërës të ti. Urimë për Zotin Kaçanolli. Aktivitetet e Federatës Atletike, si kurse edhe të federatat e tjera, nuk do të ishën të mundëra pa mbështetjen e policisë Kosovës, për çka Federata Atletike e Kosovës ndan një mirënjohje për policinë e Kosovës, nuk shëndër një përbacos të policisë e Kosovës për do të këtë të këtë të këtë të këtë të Mirënjohje për Komunën e Prishtinës, për kryetarin për Pari Brama, për mbështetjen dhe aktiviteteve të atletikës dhe sportit atletikës. Zotin Brama, do të kujdesemi t'ja dërgojmë. Pastaj për mbështetje, po ashtu dhe njëti motivacion mirënjohja Aradës, plaketa Aradës do t'ja të dedikuar për Lëvizjen Olimpike, Komitetin Olimpik të Kosovës. Në kryetari, Milajm Kermendi, dhe në Brama. Në atletikë dhe sporti për që përbacën mili, sekundat janë ato dhe cintat të sekundat që vendosin, skitaria, prenderit mili. Sigur se edhe mirënjohja e Aradës për Ministrin për Kulturën e Sport në mbështetësin kryesor të aktivitetetve të Federatës Atletikës. Zotë Shkëlqim Sadriu. Me insistimin e Zotit Alaj që është keqimin të datë të marë këtë shpim. Fërëndirit. Fërëndirit Zotit Sulejmani. Ftojmë sekretarin e përgjysëm Zotit Abdurrahman Shkodra që ta që të bashkohet për të ndarë shpimet të trajnerat. Një kategori që prej se kam qenë pjesë e ceremonive të Federatës Atletikës, Abdurrahmani tradicionalisht i ka ndarë të trajnerat. Në kategorinë e trajnerëve të klubi i femrave, veçuat Ljumbar Shala. Trajneri i klubit më të mirë për kategorinë e femrave, nga klubi Lapi, Ljumbar Shala, del për të marë çmimin. Çmimi radhës për trajnerin më të mirë për meshkuj, Xhavit Tahiri, nga Mitrovica. Trajneri i klubit Mitrovica, Xhavit Tahiri, e merë si trajneri me i mirë në kategorinë e meshkujve. Për performancë të mirë të vajzat, për kontribut veçohet Bajram Duja nga Izraeli. Ndërsa për performancë të mirë në kategorinë e meshkujve, Shaban Ramadani. Kavaj Ramadani, Ramadani, atleti kom të i cili i kemi shpresat për medaljet elite në galat elite botërore. Shaban Ramadani nga klubi Mitrovica. Edhe një foto për bashkët. Shumë sukses e trajnerëve më të mirë të vitit. Ftojmë Zotin Mërgim Azreku që t'i ndaj çmimet e radhës për kategorinë juniore të reja në U18 të vajzat. Në këtë kategori e treta është Selina Gashi nga klubi atletikës Thëranda 92.
shkruar edhe në sportin e atletikës, sigur se në basketbol dhe në futbol, ku është shëndruar në kryeqendër fat sukseseve në sportet respektive. Vendi i dytë merr Vespalin nga klubi atletikës Prizrenë. Dhe vendi i parë te juniorët të rajonit të 18, Vesa Jusufi nga klubi atletikës Prishtina. Ahmet Sheo nga klubi atletikës Uniku. Dhe vendi i parë, Flavio Bujala nga klubi atletikës Tirana Mondi të Tij. Këta janë trena të mirët e juniorëve të rinë, U18 Flavio Bujala nga klubi atletikës Tirana Mondi të Tij, i dyti Ahmet Sheo nga Uniku dhe i treti Djart Moraj nga klubi atletikës Burimi. Faleminderit zotit Kelmendi. Në vijim do të jemi me çmimet e klubeve më të mira të vajzat të djemës. Ftoj në vazhdim ish atletën Sanije Mustafa Jusufi që të bashkohet për të ndarë çmimet e radhës ato të klubeve më të mira të vitit të vajzat. Në këtë konkurrencë, vendi i tretë në kategorinë e klubeve për klubin e atletikës Prizreni. Zotë Bajram Gullian. Vendi i dytë, klubi i atletikës Prishtina. Dhe të vajzat, klubi i vetëm që e kaloi kuotën e 1000 pikëve, sakt 1141, klubi atletikës Llapi, dhe të dojë të nërsohet si klubi me një në vajzat. Vendi i tretë të juniorëve të kësaj kategorie
Eljona Shara, nga klubi atletike Sëllapi, Eljona Shara. Vendi i dytë po ashtu për një tjetër antare të të njëjtit klub, Medina Kutleçi. Dhe më mira, juniore U20, Sara Suzuki, nga klubi Rinas Prizreni. 4154 pikë të marra nga Sara Susuri që e bën diferencën me të dytën dhe të tretën, këto e tre më të mirat në kategorinë juniorëve U20. Faleminderit Zotit Renaku, ftoj Zotin Iber Arej për çmimet e radhës në junior U20. Vetëm e tani nga kategorinë ndrojmë qini. Të juniorët U20, vendi i tretë Albian Kuçi nga klubi atletikës Uniku. Vendi i dytë Olti Bytyçi nga klubi atletikës Kalisheva. Edhe trofeu i të parit shkon te i njëjti klub, klubi atletikës Kalisheva, Enis Bytyçi. Si bari Olti Bytyçi i dyti dhe Albian Kuçi i treti, tre më të mirët në junior U20. Shumë suksese. Dy çmimet e fundit, mbreti dhe mbretresha, e mbretresha së sporteve, atletikës, më vijnë. Do të ndalemi te vajzat. Ftoj presidentin e Komitetit Olimpik të Kosovës, zotin Isfet Krasniqi, ti ndaj 353 vajzave në të mira, ku të të zbulojnë edhe emrat e atyre që shkëqyën tre më të mirat me tekst të qatë, asaj që do të shpallët sportistja a vitit në Federatën e Atletikës. Në vendin e tretë, në këtë konkurencë, Valentina Kelmendi nga klubi atletikës Vit Provinca. Vendi i dytë, Emine Jenuzi nga klubi atletikës Prizreni. Trofeu kryesor shkon në Bej të klubi atletikës Besa dhe antarja e këti klubi, Gresa Bakraçi, e cila shpallët atletja në Bej. Gresën e lusim edhe për një fjallë rastit. Përshëndetje zotë kryetar Alin Sulejmani, presidenti Komitetit Olimpik Ismet Krasniqi, nën presidenti Komitetit Olimpik Milen Gimendi dhe drejtor i Departamentit të Sporteve në Iber Olaj. Në bërën sa pjesë për sukseset e 2023-ës, ma shumë kisha posë më qef apo dëshirë me shprej falenderim, për shkak se është një kohë e gjallë që më kojë mbaj këtë titullë dhe kisha posë shumë dëshirë me jepë vëmendje personave cilët më kam përkrojë të rektuktimit gjatë viteve karierës në kritis në më performancës nga vitin vetë, ku po e njësë se pari me Komitetin Olimpik, përshak se zgjatja e dorës e parë, e cilja e pata për projën financiare nga ta, ishte po nga Komiteti Olimpik, nga bursa olimpike, që më dha para 2 viteve, ku për rritë parë, ali ishtë ndeva shumë e përsume, sepse kisha vite që kisha për projën morale, që kisha nevoj më shumë për projën financiare, sepse në nivelin atletikës, da një për momentin ku njëm,
është disiplina më mbon, është se mbon motivi për me dojnë me prapush dhe 25 km. Pra, për mes disiplinës, nësot i kori gjitha këtu suksese, të cilat edhe njëhen si një të suksese të më të mbaja në kategorin e femrave seniore. Pra ndaj, gjithashtu, zotëri presidentin Ismet Krasniqi e falenderoj për vërsimin që më dha në Lojra Trakofone, për mohimin që unë kjerë bërë se e Lojra Trakofone të Lamurit, për mua ishte për bilesh, dhe gjithashtu të përgjësi shumë e mame që unë të kthehem nga ato Lojra si medaliste, dhe ndjehem realisht shumë krenore që atë mision e përfundova si vajza e vetme që sjelli medalje dhe jam ndjehem në të vërtet shumë mirë që ky privilegj më është japur dhe jam kthyer po me atë medalje. Një tjetër falënderim po shumë i rëndësishëm është edhe i ministrisë për shkak se dy vitet e fundit kam pasur një përkroje shumë të madhe nga subvencionet për kompe ndërkombëtare, kompe që unë realisht jam ndjehem një atlete profesionale në frymen e atletve të kundor, ku kemi stërvit, kemi flejt, kemi ngrën, kemi bisedu, po në njëjtë në frym. Gjë që mund kishtë mungu shumë aherët. Sepse në shumë rast unë djehja, si kur isha edhe të mund me kusun, dhe isha edhe të mund gjithmonë me persona që kishin të shta ambicje pak ma të një son, dhe unë kisha shumë ambicje shumë atë loja. Dhe nuk isha se nësë është problemi të une që kom shumë ambicje shumë loja, apo kardë shumë kresa tjera që kena të njëjtën ambicje në vejnë ndërkundore. Andaj, ministris, ja dedikoj të gjitha rekordet të cilat i kam arritur gjatë vitit 2023, pasi ato janë arritur në bank nga kompe të ndërkombëtare, Komitetit Olimpik Sociedad që ja dedikoj medaljen e Lojrave Frankofone, kurse atletikës po thoj se ja kom dediku jetën, kështu që është mendoj që sendi më i rëndësishëm që një person mund të ja dediku një sportit. Ditën e parë të isha me tregu një histori. Ditën e parë kur unë kom shku për studime për fizioterapi dhe në veprimtarinë e sporteve në Universitetin e Shqipërisë, në hymnin të universitetit ka qenë një thënie që shënonte sporti është dacë, stërvitja është shkencë. Edhe po atë ditë, leksionin e parë kemi pas me leksionin në lëndën e anatomisë. Momentin kur unë futa në ligjëratë, e shënova po këtë thënie fletore. Momentin kur e shënova, profesori Bardylin pyeti, tha, pikrejt në një vetë pse e zgjidhe këta.